luta bashkë në pozitën favorite, por do të akseptoj që çdo trajner me lutë, edhe me bëna maksimumin, tani së bëqa qashtë që është deshta, po të këshyrëm tash tjetërin lojë, nashta edhe ma mirë. Morëvër, me sigurisë ke prit një debutim t'ilë? Normal që se kom prit qëta, por gjithë shka mundat me ndodhë në futbolë, duhet të këshyrëm tash lojën e kundër Ukrajinës, e shala në isen pozitive. Ku ga bunë si pasi? Tash së mëjë me kalëzë bash detajesh, por ekipi mirë shumë është, kanë litarë shumë të mirë në për Europë, edhe bo, ta shta me bojë. Ti? Mujna me mujtë, në me më rezultatë pozitiv e Ukrajinës? Po nërmallë, gjithë shka është e mundur, ta shë duhet me dhanë 100% edhe ta një të këshyrum. Që shë thash, Kroacia është një ekip shumë të mirë, na hopëm ta shë 6-0, po ta shë njena një ekip shumë të ri edhe duhet me këshyrë për para. E ka demoralizu kje humbje? Po nërmallë, këta njësat para nërmallë është negative, po tash duhet me shku për para.